Një ditë më parë një aksident i frikshëm rrezikoi jetën e disa qytetarëve në qendër të Tiranës. Video e publikuar në media tregoi momentet se si ky automjet tip BMW nuk respektoi semaforin dhe u përfshi në një aksident të rëndë. Veç aksidentimit të automjetit tjetër dhe plagosjes së drejtuesit, ajo që bie në sy është dhe rreziku për këmbësorët. Dy prej tyre kalojnë tek vijat e bardha në kryqëzim vetëm pak çaste nga përplasja. Prej disa ditësh kur qyteti është përfshirë në ngjarje rrugore dhe për secilën prej tyre policia njofton paraprakisht për aksidentet. Të tilla ishin dy ngjarjet e kësaj të premteje, në njërën prej të cilave një qytetar u aksidentua teksa qëndronte në trotuar fare pran vijave të bardha dhe tjetra tek u përfshi një efektive. Ajo që bën abin nuk janë njoftimet paraprake të policisë të cilat janë të përditshme dhe për ngjarje fare të vogla, por kur drejtoria e policisë së Tiranës i fsheh ato. Një fshehje e tillë ndodhi një ditë më parë në aksidentin pranë radio-televizionit shqiptar, ku policia jo vetëm që nuk solli informacion mbi ngjarjen e rëndë që rrezikoi disa kalimtar, por as nuk njoftoi mbi gjendjen e drejtuesit tjetër të mjetit që u përplas nga makina tip BMW. Prej kohësh zyrat e shtypit në polici dhe ministrinë e brendshme i japin medias vetëm çfarë informacioni ju intereson, ndërsa gazetarët e kronikës janë kthyer në agent marketingu të policisë apo dhe ministrisë së brendshme.